113 vjet më parë, nga data 2 deri në 9 shtator 1909, në qytetin e Elbasanit, në historinë e arsimit, shkollës dhe kulturës shqiptare, që në një histori njihet si Kongresi Elbasanit apo Kongresi Shkollave Shqipe, ku morën pjesë 35 profesues nga 28 klube dhe shoqëri patriotike, brenda dhe jashtë territorit shqiptar. Ishin traditat e shkëlqyera patriotike, arsimore dhe kulturore dhe figurat e spikatura të rilindjes kombëtare të këtij qyteti që ndikuan në zgjedhjen e tij. Njerëzia e Elbasanit jo vetëm tani, por edhe në kohët despotike, ishin shquar për dashurinë e tyre për gjuhën shqipe, shkruan Mitat Frashëri në ditarin e tij. Kjo ngjarje e rëndësishme përkujtohet çdo vit në Elbasan. Në këtë 113 vjetor, kreu i bashkisë së Elbasanit, ministria e arsimit, drejtuesi politik i Partisë Socialiste në qarkun e Elbasanit dhe akademiku shprehen rreth rëndësisë së këtij kongresi. Pas 113 vitesh jemi mbledhur këtu në këtë ambient, pranë kësaj godine ku është mbajtur kongresi i Elbasanit për të kurtuar një nga aktivitetet më të rëndësishme të qytetit ton, por edhe të gjithë shqiptarisë. Një ngjarje e çnuar në histori të arsimit ton, shkollën, krijimin e shkollës së parë, të kulturës, të dijes për mësuesin. 35 përfaqësuesit e zgjedhur për të përfaqësuar mbar shqiptarët nga të gjithë trevat dhe nga të gjitha qytetet e tyre, përmblodhen në 15 pika vendimet e këtij kongresi, që do të ishte një nga rregullatorët kryesorë për arsimin, gjuhën, kulturën e vendit ton. Por një herazi, një lajmëtar i rëndësishëm, një ndryshimi të madh dhe paralajmërimi një periudhe të ndritur në arsimin shqiptar, që do të sillte pak muaj më vonë krijimin e shkollës normale, ku dialekti i cili u vendos për që të përdoret ishte ai i Elbasanit, ku sot flitet në shumë treva pikërisht nga kjo shkollë, pikërisht nga ato mësues të cilët kanë dalë nga kjo shkollë. Elbasani ka shumë vlera për cilat ne krenohemi, por ndër vlerat më të mëdha është pikërisht arsimi. Është shkolla normale, është ajo plejadë tërë e mësuesve dhe personaliteteve që kanë dhënë kontribut të çmuar për gjuhën shqipe, për arsimin mbar kombëtar. Aleksandër Xhuvani, Konstantin Kristoforidi dhe Skal Todri e shumë të tjerë që sot janë figura me të cilët krenohet gjithë kombi shqiptar. E po ashtu ne jemi shumë krenar edhe për ngjarjet e rëndësishme që kanë ndodhur këtu në Elbasan e që kanë shënuar një kthesë të rëndësishme në historinë e popullit tonë. E tillë ishte për shembull edhe Kongresi i Elbasanit, një ngjarje shumë e rëndësishme në të cilën u morën vendime si hapja e shkollës normale, po dhe shumë vendime të tjera që lidhen me arsimin. Arsimi është gjë bazë, jo vetëm me themelin një kombi, por për mendimin tim dhe zhvillimin një kombi. Në Elbasanit duhet jetë krenar për këtë. Mua vjen mirë që u përmendu që ministrin e kemi nga Elbasani, shqyqyr, dhe tamam shkoj aty ku duhet, Elbasani për originën dhe kontributin që ka në arsim, e meritonte që të përfaqësohej në niveli më të lartë qeveritar, në u theme visi, për ditë e justifikon punën e saj, duke menduar për Elbasanin, por arsimin përgjithësi. Po pse jo, unë po e them dhe për Elbasanin, me mbështetjen që ka dhënë, me fondet që ka dhënë së fundi për ndërtimin e shkollave, rikonstruksionin e shkollave, pse jo dhe një vëmendje të shtuar për Universitetin e Elbasanit, ne duhet ta mbajmë këtë universitet. Vërtet kemi konkurrencë se kemi afër Tiranën, por ku ka më mirë se të kesh një universitet te qendra, te zhvillimi i shkollës së parë serioze në Shqipëri. Me të vërtet këto njerëz të mençur, kryetari i përmendi me emra, duhen përmendur dhe duhen mbajtur gjallë gjithë kohës. Duhen mbajtur gjallë dhe ne duhet të reflektojmë mbi gjithë idet që ato dhanë, që ato ide sot në arsimin ton para universitar dhe universitar ne ta bëjmë më të mirë. E thellë çik Damiani, ashtu se dhe zonja ministre, Elbasani është vendi i kulturës, vendi i dijes. Dhe kam një mesazh edhe për politikën. Ti kthej syt nga Elbasani. Elbasani është gjëja më e mirë që ka Shqipëria sot. Punimet dhe vendimet në rafshin kombëtar të Kongresit të Elbasanit përbëjnë vlerë dhe kontribut në drejtim të përhapjes së arsimit, gjuhës amtare dhe kulturës kombëtare.